a buzine, ko diktatur. Ko dhe gjona imaginore këtu. Shqecoj fakti që në punën e jujt të përdishme, ko abuzime, ko diktatur, dhe që nuk përputën me ligjin, qëfar do ligjit a marrësh, sepse ju mund përfaqësoni dhe tjeni kryetare, por që në asnjë mënyrë që ju ta bani ligjin, por ju jeni thirrur apo e thirrur apo të thirrur që të implementohet ligji dhe ta keni për bazë në çdo nen. Nuk më pëlqej asë pozicionimi i drejtorit, në këtë rast që tha do t'i shkoj kësaj punë deri në fund. Kërkoj ta dije që çka e ku e pate fjallën, për ke e pate, se nëse e ki për deputetin këtu, mendoj që keni gabuar. Deputeti e ka përgjësinë vetë, e ka fjallën e lirë këtu, dhe saj përket asaj shprejhje të tila, është garantuar me rregulloret e kuvendit, me kushtetutën e vendit, dhe nuk mendoj që ju keni të drejt, nëse e keni marë drejt për drejt, si akuzë për deputetën, atërë ju kisha ju që të rriqen. Ka këtu në konfliktet interesit sa e pash, për shumë e mërushi përfaqëson investitorët e Europian, përfaqëson odat e bizneset, ndërsa nënën tjetër e ka bashkëshortën inspektore. A nuk është konflikti interesit? Dhe në qëfar mënyre ju keni mundur që këtë të ranë? Nuk mund të toleroj që të qëndroj me një sallë, me një tavolin në cilën akuzohemi si autoritet, si institucion, si komision, si drejtor për gjërat të pabëra, për gjërat që nuk ka ndohë, ka dhe gjëra imaginare këtu, për cilat edhe të esia ka me thonë fjallën e vetë. Unë jam i gatshëm me furë për se cilën qështje. Autoriteti ka ndryshuar.